Të jesh grek është njësoj si të jesh shqiptar, letra e djaloshit që që greqin. Në mediat greke ka qarkulluar një letur e pazakont e një djaloshit të vogël. A ti i ishte kërkuar nga trajnjeri skuadrës të ti të shkruante një letur me temen, qëfar do të thot të jesh grek. Në këtë rast, a i dha kuptim shprejhjes se nga të vejgjlit dhe të qmendurit mëson të vërtetën. Letra gjaloshit të vogël grek u bë virale. Të jesh grek është njësoj se a i shqiptari, Siriani, amerikani, gjermani, turku. Grekët lindin me të njëjtën vlerë dhe vdesin me të. Nuk lind me ndonjë avantazh nga të huajit. Ai jeton në një vend si pjesa tjetër, vetëm me më shumë diell dhe det. Gjeja negative e këtij vendi është se ka grekë që besojnë se statusi i tyre i të qenit grek i bën ata superior ndaj të tjerëve. Ne të gjithë kemi lindur të parabart, ashtu siç do të vdesim. Vlera që marrim vjen nga fakti në sa ajo që bëm në jetën tonë ka ndikuar pozitivisht në jetën e të gjithë njerëzve në planet.